Jo, përshëndet e njerës, mirë se erdhët të një video për gjenë njerës. Tu jena me një loj që quat Evil Officer. O një loj që një polic, se këta përshë më tjashtë që të thënë officer, jo një polic që më kanë zonë mu pen, më kanë zonë burg, a më nuk më kanë zonë me litra, kështu që më kanë zonë me shpërqef edhe po të me mbyt. Edhe që një loj e shqipë që na do të make, është gati si granny që do të make, dhe më thonë, ose nga dera, ose nga helikopteri, dhe më thonë, kine me po vese qëfar loj është. Është një loj horror që me të ishtin, dhe më thonë, me ta shti frikën maksimum që as vetë nuk e di se që shko me kry, nuk e kom lujt këtë loj vetëm e po si trailer, për shemo si me ta tërgu pak lojnë se që shko mu konë, edhe më ka po që shumë, e frikshme shumë, mirë po keme me shku si gjithmonë, une me shqipët e mija, me subscriberset e mi, me kry këtë loj si gjithmonë, pare se me njës loj si gjithmonë, po këtë video shqipë po du mi zgjallë, 2 persona për shut out, jo vesh një, se e kumpo gjithmon ka një, kësi heri 2 për shak se një të ma po zemën matë modhe, shdo dit matë modhe. Kështë që për 2 persona që ka me morë shut out, jenë këta 2. Po vlozën, ishola kini mi mëri sa ma shumë milion subscribe, se ju kini mi posë qef, ishola gjithmon i jeta ju, ku me shku bardë, dritë, si gjithmon, ishola familia ju, ku me posë gjithmon ma shumë fatë, gjithashtu edhe me ju, zotë jarujt familin, gjithashtu edhe juve, ishola foti ju i mirë, ku mu ka për duret ju, edhe na menja përshkojna me lojen, Evil Officer, me kry bajsht, këshurë me qapën atë qëtësët. Classic Nightmare, classic, se Nightmare është që s'ki shans me kry. Okej, shqipe, na... Easy nuk e lujna, çdo loj që e kum lujt normal. Kështu që hard ose extreme, s'po muj se këto janë. Mas jo fillestorën që t'loj pe luj normal. Tani në qose muj me kry shpet, muj na me lujt edhe hard ose extreme, amo. Po shkojna normal se s'besoj që kom e mujtu nas normal me kry këto. Ok, që shpeshini shipe këtu jam burgune, që shpeshini në qelim ka m'ka mbyll. Ok, po mu i kemu fshes si granny, adin këtu në për poshtë krevatit. Shumë otem tut, pasha zonë, që kele... Oh, shit! Oh, qëfar polici keq! Kuku, sa ponin ka kjo polici... Ok, shqipe që që kalzova për helikopterin, që ku e kemi, dhe me thonë, na mujna... Ose me helikopter me ik... Dhe me thonë me ik pikso shpis ose me shku ka dira pusht. Kështu që qëto senet që ti morim të porat vim. Që ose i morim senet për helikopter vina me helikopterikum. As vet nuk e di qëfar senet ko helikopteri jamu. Oh! Oh, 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 qësht duhet me rrejt këto? E posh një qelc në... Okej. Shipe e posh një qeltë që aty të dira. Zdia në që se shkën një replay me këshur videon, kini me po që të naltë një qeltë e posh të ardhë shkollëve të pusht. Që qëtu? Që? On qeltë mërë kërë? Pa! Dore i zatë dirës, une... Okej, qëtu e kena një akse. Kësi, Sakic, i thojnë anan, këso, që apo të ishmi thonë anani, Sakic, kësi që ta i këqafën, ose që mund është me qa drumë, ose me prej drumë. Okej, okej, po s'kallon rrugë me shku në po druma? Jo, s'pa s'a kur gjonë, po. Oh, qonë kësen, a krepe? A, oh, shit, what the fuck, man? Pse të çdo loj, ose të granny, ose të cilindrina, gjithmonë po pikan të sene që shtis që po jenë si kofsh, që pimojnë shpi. Gjithmonë, granny e kamojt një marimong, cilindrina e kamojt ajo të e në përtuk. Ky, ko ka të mojt një akrep, ky polici. Oke, okay, që tu na vyn akse, që on është qaton që e po të porë, se po tu ka me orë që tu për me... Jo. Oh, në unë në i thot mi ka shtin. Oh, oficer, oh, polic, t'lutan be bro. E di pëse, a mu nësh mu korruptu ti, a mu i me t'korruptu me diçka. Kom pare, o vlo me t'don. Si t'don. A po t'don pare, polic. Nese, nashtë aso interesu t'ky për pare. A i gara, po bëj. Okej, okay, talojna na polici njerë.
Këshyrimi ta morë me qatë okum karo që të pusht. Që ja krepi. A krep se sh... Shoo! O zët, sa i shpit koka e. Pasha zët, më fali shipa, më tash kena me këshyrë me kripërni me. Kuku nona jeme. Sa i sh... Çka? Çka? Subhanallah. O zot. Po këtë të pun, po ne ka o vllos, po më shas me shku shkollë vetë pusht. Officer, o! Çao mërgjeloj që që tu pak pos ka last day, dita fundit. Shipe, s'besej që mujna me kry që tonë, du t'a pet mja njës si të grenit që e ku mbo lojen shumë gotë. Do 4 minuta, kështu që që shpëshirë të që kje koka gotë. Se, s'po bën, ej, apishe, s'ko shonë. Do me thonë kjo po vinë ka pi që të push, për me dit. Prej joshtit. Okej, okay. tash s'po vjenë, këshurë për qëfar psikish. Që? Okej, okay, m'ka po, oh, so për m'ledhë. Ok, a i shkën shkollë dhe unë e shkaj qeni. Ok. Ok, shipe shkojnë e na ta morëm qaton. Vesh, ku anë krepi? A krep! Oh, ve sa pitu tam. A mu i me morë bile. Ka dal. Mostu më kop. Ok, i kse s'kena pun me a krepin mo. Skena pun. Okej, okay, skena pun. Rrp. Oh, m'ka kop. Okej, okay. Bravo polic. I kesh kuke. Jo, mos. Na, unë di se ti se bësh këtë sen. M'ka varë. Më ka varë me litarë. Okej, okay, shipër, që shpa thëni me lujt apet? Duhet me kryqë qëto. Ta olonë dhe duhet me kryqë qëtë loj. Adhe pse pëshini vetë qëfar loj koka. Pak e zorshme koka. Shumë e zorshme se nuk pidi senet ku janë. Si nuk pidi senet. Vetëm një sakit që mujta me gjithë. Dhe me thonë këtu ka shumë sene. Kështu që përshkojnë adesh bash me këshyra dhe njerë. Okej, okay, ajtë dhe me thonë po vjen pi qëto. Qysh po muj me analizu une sa jem të lutë që t'loj. Po na, këshyrimi mos kemi ti të shkat dhe sa t'vjen. Helikopter! Oh, okej, okay, qëllëse në helikopterit e kina. Okej, okay, helikopteri është qëtu. Oh, m'ka po. Bro, what the fuck, man? Kuku, sa i shpet koka! Kuku, sa i shpet koka, pasha zotin! S'kum po, ma që... Hello, ma... Dhe me thonë qil se në kina? Me qil? Edhe? Okej, okay, dhe me thonë, na po dut me qil, dherë në helikopterit, me qelt. Okej, okay, s'ko ka të ardhë. Qëtu koka kësi... Ka zanë dhe me thonë që e mushish me pedini ju. A mos për mujmë me mush se du të me pos një kësi naft ose benzina. Qa pëdime që e mushin në helikopterat. Okej, okay, kumë bon zhurmë. Ta shky shkën anena analt 100%. Okej, okay, qilës e dirë në helikopterit e kena qilë. Ta shna vynë me qitë benzin. Ta ne nuk e di qa vynë mo për helikopterin. Po e këshirë mi rrugës mos për na del në esena dhe e di që du të për helikopter. Oh, erdh. Okej, okay, po shkëm. Qyre sa ka dalë kështu po ecë për mos me bon zonë. A kur po njek mu, qëfar shpecije? Okej, okay, ikum shipe. Ti kontrolloj na qëto ma shpec qëto kesh. Spos ka kur gjon, s'ka këto natë kur gjon. Pshilo, kur gjon. Po kur gjon, spos ka be vlo.
O, më ka po, më duket. O, s'kam ku mu fshej. O, s'kam ku mu fshej, a. O, jo, jo, mos i mrena, bro, mos, s'kam ku mu fshej, po shalojnë. O. Ku më kanë zon bash në banjo, a i mirë që sta. Me ta shtik kryt atë në vazk. A mo, apo e shpoza ku mu fshej, më kanë zon banjo. A, pe qëfar loj, koka që kja, pasha zotin. Oke, okay, qëkojnë edhe njerë në banjo. Ta këshurmi, mos përna jep dishka në banjo. Bucket, kova s'na vyn. Sholja vesh që se kena nevoje. Oke, okay. Oh, a e po që pe kuke. Oke, okay. Që tu na vyn një bookshelf. Kur gjon e, gjitha. Oke, okay, qa kena këtu? Oke, okay, dollëm jasht, ha? Heli handle, aaa! Kja heli, dhe me thonë heli handle, kjo është si, qysh mi thonë shqip, që e vynë për helikopter, si një loj aleti, dhe me thonë asi handle për që e lujnë, si është voloni i helikopter quët kjo. E me qëton helikopterin në grintët, kështu që... Okej, okay, do të me shku të helikopterit qëto me qu. Vesh, po tu të mos pëm del kuj parasynve, se... Okej, okay, përshkën posh, shkallve, okej, okay, jenë atë lirë. Oh, qësh po bojnë kanë këto senët? Po bojnë ka kuj... Qësh mi thonë, be, parketi, apo... Zon po bojnga, qëtu, me mojt men, ku po bojnë, ajt hik të di, ajt që më luaj frikshme ku ka, pasha së zotin. O pëllit, por zotin unë jam me ty, okej, okay. Tja qojnë allë qëton. I need a guide to fly this helicopter. Prit, e që kjo është e di që on handle për helikopterin, po I can't use it yet. Qëto, që on kjo sen tjetër. Qelë si helikopterit, okej, okay, qëton Bela qëton. O, oh, të fshijo ma shpet. Të fshijo ma shpet që tu se po vjen se vesh o të ordhe tash. Shkën nalt, unë muj me shku pusht. Tani shqipen na vyn dhe me thon edhe dishka për helikopter. Help, guide. Aha, guide është si letër udhëzimi për me tregu qysh me flutëru. Ok, kje dira po duka shumë sen e këtu. A, va, va. Inspektor, inspektor, a? O, më ka po. O, shit. Kuku, saj kjeqi kuka, pasha zotin. Isha Allah dhe ky nuk e ull kryt kështu posh me më këshur nër krevat si granny që më ka tut njere, dini ju. Ok. Bucket, së më vynë. Dhe me thonë jena qëtu jashtë. Qëtu, s'kemi kur gjon. Vesh të më sheli diren. Bunari. I need bucket with water. Oh, që shqipe kja? Petrol. Petrolin Kosovë qon. Okej, okay. Qon kësen. Okej, okay, po mu i kam shtu mëj. Njerës, kja benzinin e morëm. Apo naftën, që mi thonë. Edhe du të me shku tash të helikopteri për me mbush. Kështu që jemi gati për me kry këtë loj shqipe. Vesh ishalla. Ishalla së mdel, kuj bashkë qëtu se. A, më ka po. Kuku. Më ka po shqipe, onë shtu më njekët. Qëtu onë diku, për unë jem fshirë në helikopterë. Kështu që me prit ashtë dhejë që ka najtu poshtë. Ok, shpeset që ka shku. Ok, ta mushmi pra këto. Mushe, full, empty, full. Mushe se kome na vitë helikopteri me shku deni në Kosovë. Hec, edhe deni në Shqipëri. Hec. Ha, bravo. Ok, vesht jam shelit dirën për shdo rras mësejna. Dhe me thonë, tash na vynë neve edhe. I can't use it yet. Na vynë edhe
A guide. Është letër uzimi që ju thash, që tu më vendos. Ku më morr atë letër në uzimit më vëllai? Okej, okay, talojna për mshel. Edhe inshallah. Okej, okay, që tu na vyni akse. Akse për me thëj që ton. Ku e kum lon unë këto? Ajo ne me që kjo është loja e re që më ka myt. Oh, apet boni zon. Do të më thirr mjeshtrit edhe një herë për me nesh që të parkitin. Se shumë po bën zon. Shkrk, drosat e këshia. Thot më nonën. Okej. Okay. Ku far polici keç, po ti o vllo, ti s'pe dish këton ku është mër vllo maspore. Pasha zot, ti s'pe dish ku është. As nuk po bën zhurm, hop atë ti hiç. Ku far loj. Badjova mi qil shipe që të senat. Kur gjon s'po t'jopin ish kë. Vesh shket mu loll. Ani këtu ku koka kjen burg shipe për mu t'u shirat mu lav. Para mërë me të pshit sapuni. Kriu. A që tu koka dhe me thon aj filmi. Dhe me thon që tu koka aj filmi. A mu i mu lav mër. Jo. Po mërë më doket. I can feel water in a bucket. Ah. Mu i me mush po thot kovën me uj, qëtë kovën. Op. Qëtë kovën me mush me uj. Okej, okay, une mbushi me uj. S'ka problem, vesh. Mos t'vjen polici. Une mbushi, pa problem. Vesh t'jem shele dyrën. Se jem ma i sigurt kër t'jem shele dyrën. Oh! Shola s'ni na qeni. Mushu mër ma shpet. A mos koka të mush. Okej, okay. Edhe dush me qunë bujnar, ta shush me ka thonë loja. Qëto? A, po duka me mush plët herë mdo këtë, për nashta kur ta mush i shumë e ujtë tani. Jo, s'po mush kam po. Kur pe mush i shumë e ujtë zare, ku të shkën ujtë nalt, dhe me thonë bjerë edhe naj material nalt. Qa po diju? Shkaj ta këshyri në që ose onë shështu, në që ose jo atëherë. E pës në lodhë vetën. Okej, okay, edhe pak. Jo, mirë koka valla farë. Mirë, bash mirë. Hajde edhe pak, që to edhe. Vesh, isha allo zven polici. Që shpëshjet polici, së pas ka qef me orë këtu. Në banjo. Zare pe... Që shko qef. Që shko qef me orë në banjo. Mërse kjo gjakovor koka mërë. Nonën ja, kojsha. A, mezi për prit ka kjo me të nëzonë në banjo. Be familjen. Kuku, zët. Qka mër vlo kjo njeri, ja është njeri, ja. Ah, në unë, ah, be kuku far loj, be mi ongri minutat, pa lidhje. Ban jo. Qe, ta më shili dirën. Okej, okay, kjeve shu pës ka mush, okej, okay, shkojna të bunori. Okej, okay, shkojna të bunori. Heli guaj. Më del kuj përpora miro. Okej, okay. Ullzimin. Okej, okay, I need a key for this door. Kejn, qëllë se në kena shto. Qe. Për të mërë të fshijem njerë se bon a zon apet. Apet bon a zon. Me zi spreta i qeni me orë. Vesh si për një nitrozon me njerë. Po vjen. Okej, okay. Shqipe po do të pak me prita, okej, okay, prit një pak, desa të hikë kjo, adhe në desa të hikë, sës... Okej, okay, ajt, pini do qaj. Okej, okay, ka ikë, besaj. Jo mërë qek mërë koka. Qfar ftyr, po ki plak mërë koka, qysh mërë plak edhe sa po mund me ngojt. Ku, ej, far, ren. Isholla ka ikë. Po, okej, okay. Qilësin e kina qilë. Welder. Që kjoj welder që ka më bënë oksim do këtë i flokës. Jo, ajo është extinguisher. Okej, okay. Heli guide. Shqipe ta shushu thash udhëzimin që do. He, hope to fly. Okej, okay. I can't use it yet. Okej, okay, tash në vyn welder. Që ka më bënë që kjoj welder. Okej, okay, shqipe tash neve në vyn edhe handle. Edhe për me mush me benzin. Kështu që a leti bëjnë a këta mener. Shkojnë atë e pusht. Qyre mërë ku ka kon, gati ngoj tukit kështu i.
Okej. Qyra ti po është? Okej. Ti kontrolloj çto venet, kur gjon? Kur gjon, kur gjon, kur gjon, bile diçka me ongër më vëllo më jepni, diçka me ongër bile. Mazë nuk po më jepni senet që janë të përdorshme bile. Që apet në banjo. O, në banjo kur gjon s'ki shoh vëllo, hiç. Asni çelc, asni kur gjon hiç. Okej. Shkojna për qyrëve. Sa kesh të shku në pusht, aj pusht për shkon. Sikur me... Okej, që tu kena dishka? Crowbar. Kësi pajser, po qa mujna me bu, na me ton, si jam të dit. Okej, screwdriver. Okej, sharpen cigë. Oh! Okej, mujna me shku tash pusht, e di ku, ku mujna me ik, dhe me thoi me sharpen cigë, apo ship, shtrasige. Du të me shku pusht. Me shku që të pusht, edhe drejt e kina. Okej, që? Drejt e kina. Shola bile na jep diçka. O, m'ka po, se muzikën për një, muzikën për një. Kur ta një muzikën, unë e di se për mas e kom. Që, a thash? A thash? Si ta një muzikën, di se unë të mnjek kjo qen. Okej. Me shtrasi gjerë, sen s'mun të me bon na mër vlo. Kur gjon s'pat aty? Një pull ke. Një pull, qon ke pulla? Kur gjons po bon? Pe shtypi kur gjons po bon, nese. Qon ke sen, jeli handle. Heli handle, okej, okay, kjo. Oh, apet bon a zon. Oh. Edhe na shkojna për pjet. Okej, okay, mirë jena. Qfar të mashtru mi i kum bon, e që shikum shku si fels. Okej, okay, shipe tash. Mujna heli handle. Qa pet bo na zon. Op. O, m'ka po. O, isha Allah s'm'ka po që kumin qëtu. Jo, s'm'ka po. Mos vlo. M'ka po. M'ka po. Rëp, m'ka po që kumin që aty. Ku, zët që kja loj shipe. Ma e zoshme se granny. Bile të granny e kum kry për 4 minuta. Që t'loj që shpëshijet. As për një ure s'po s'ko me mujt me kry. Ok, heli handle e helikopterit. Po, qka na vyn mërmo të helikopteri sen s'na vyn? I can't use it yet. S'mujna po thot tash migrojt. Ah, s'ka ma si. Benzin kësë. Ok, shawel, m'vyn që ke shawel. Që ke m'vyn shawel. Ok, e di qka mujna me bo me qëtë shawel, me qëtë lopatën. Do t'me shku të vornas, të vorezat. E, ku ma shpet se përna vjen polici. Se këta si polist Kosovës kohën. Si penin një zhurë mas 2 minuta. Këtë ishë është të shpia. Okej, okay. Me lopat që shu thash, mujna me qelë të me thonë, me gërmu që du një. Okej, okay. Na dha bookshelf key. Okej, okay. Bookshelf key është që be që ishë bën zombe. Okej, okay. Bookshelf key është qelësi i një dolapit, kurin librat. Kështu që e di ku është ai dolapi. Vesh, ta i ki qafë e këtë manjak. Okej, okay. Së ne i ki qafë e këtë manjak. O, ta u lanto. Se kjo është. Kjo është. Ku shkoj bëno se soj posh. Okej, okay. Bookshelf key është që tu diku. Ku është mërë bookshelf key? Ma shpet se po vjen. Që tu du të më konaj t'i shala. Jo. E që tu është bookshelf key që? E qili. Okej, okay, kodi, 1913. Kodi, 1913. 1913, okej, 19-13. Okej, mja shtyp kodin, a? Po duka qëto mja shtyp kodin, okej, okay. Lux laga njëta, a, po duka me m... Op, m'ka po. A, sa interesant koka. Une kodin për shë, po du t'me shtyp 1913, po aty përta du t'me pos kodin ndur, me shku deri aty. Sa të lodhët o zët. Po, unë e përdi kodin, qka po më vynë letra mu? Okej, okay, mazje po thot që ashtu e marim kodin. E marim kodin edhe. Qa pet bo një zon. A, oh, pre. Okej, okay. I need kuku sa. Okej, okay. O, m'ka po, për mas e kam. O, zët, be, sa i keqe, be, koka, be, vloky. Pasha zoten, ma i mun i keq.
Okej, 19, 13. Okej. A, ta kosha nonë, si po dhezat muzika pe di që e pe kam qëtu diku. Qe, a qeli nonë, a qel koka, a qelat, shumë ju rraj qelat. A, ata që e në qel jenë katastrof. Jam qeli, dejrën se, oke, okay, ma shpet mërë 19, 19, 3, 10, oke. Okay. 19, 13, më ranë kode. 19, 13, më ranë kode, gjithë qka s'po ban. O, zat mi e pëdurim, be, o, zat mi e pëdurim me që t'loj, po shalojn. O, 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 policin e nonës ta kojshë. Qyre be, qyre be, qyre be, shfar ftyr ka be. Si ata pleqët e Danimarkës. Tu, unë e kodin dorë 19-13 s'pa bën kodi. Aj, zëtë, o, durim jo i furt. Kush ka durim e ka gjithë shka ka. Unë e s'kam durim iq. Aspeshinja, ku me pos durim e këtë. Që ta dolo pa të shket mi qelë vlasë. Kur gjonës pa t'jopen. Ata qifësha qelin e nonas. Po po shkruan mër kodi mër 19-13. Çka s'po bën mër kodi mër nonën mër. Çshtu mër kodi 19-13. Po ta policin e nonës. Po 19-13 mërë e kumë shtyp koden mërë. Qfar që kjojnë kode. Se po ta. Oh, zët bre, oh. Qifar ftyrë ko. E qif shap lakin e mutit. Qonë bë kjojt pajser. Me ti qino me pajser në krye. Me ti abo kryt. Ti bi me që si në krye, vesh. Mas bëna i gora, Lejla e pëshë sa pëtë nervozan. Shfar njeri, o zët. Hup, digut. Pëdallan. No, ape, a, që sem të mujt me morë një asit, një alti, se di ku është altia, po sem të mujt me gjithë një sakic, sakicën e neonas. Oke, okay, qkaj push, ta këshyri më son sakica push, se në shumë të në rosteve sakica rri, qëto rri diku, që e qëto. Po son është, nuk është, nuk on këtu sakica, se e ka nik, e ka ndru venet kjo qen. Kuk, oke, okay, qkaj në të marimon nga push, më s'ko kje. Te gafuri, qyre be saj kiq jam, qyre be saj kiq jam. Oh, zat, oh, kuku bre, far loj. Kuka këtu më vorë, a? Me helikopter, më pas ka lidh me tërkuze, ku ka të mgrej zhak. Me helikopter, on e dhe mirë, që ku të më plas për këtë nalt. Okej, okay. Bravo. Bravo të këft, ja i furt koke pasha. Së përte shka me thonë, Allah gjin i nonës polic, e familje. I furt i ishim mëj, koka i furt. Së përte shka me thonë, vorren, vetit ja ke bon. Se ta ollong të e. Bashk me subscribersat e vet, edhe pse on të upë që 2-3 er. Ju nuk e dini se erë kum hup me që t'loj, po e kum këput videon. Ma shumë se 5 erë kum hup shipen që t'loj. Shipe që gjo është era e fundi që jena t'u shku për me lujt, edhe kena me kry. Kështu që bënu gati, përshkojna bashk me kry. U bon, s'ko mo
Në luta e gore. Pritëm se ta familjen. Okej, okay, shipe. Kena mu munu me a bon të shysh këso lures. Okej, okay. Shyrna me njerë që amujna me gjit. Çdo sen e vogël është e përdorshme. Çdo sen i vogël është e përdorshme. Kur gjon, kur gjon, kur gjon, kur gjon. Kur gjon që se nish. Këtu më ban, jo? Më ban, jo, kur së më kanë qita. S'kanë me më qitë kur. Paket, okej, okay, ku ka kjo që du të me mush me uj. Ta morë në shipe pra qitë kovën. Aaaa, ta morim kovën. Pa me më këta. Qyre, Allah kom, po mshili mër njerë do lopa ta, mshili njerë dhe ka lësh. Qa pe të bo në zonë. Kloshari! Kush është kloshari? Policë, jashari! Okej, okay, këtu s'kena kur gjonë mërë mdokët mërë. O, për mas e kam, o, për mas e kam thivin. Më po dube vlo ti të shka me më dhonë këta, po kam qef. Me ma dhonë sakitën, se me sakitës mu ish me bos ene. Edhe me sakitës mu i me shku me mor altin. Edhe me sakitës mu i me shku me mor altin. Kështu që sakitës a u më vynë shumë. Po, apë shush që nuk ta jopin. Senin ma, senin ma i mirë që onë s'ta jopin. Kishe për me bon lojen ma, ma interesant. Se jenë të porf ta jenë, po dokit. Qa po më nervozajnë. Okej, okay, shola bile mjep që kjo. Naj sen të mirë. Heli guajt. Eq, i pësha heli guajt e në nonës. Kje guajde ozim i helikopteri, se për që tonë kesh... No, po më vynë musakica, o vlo, jo heli guajde. Nesa, dhe kjo, mundet me vynë që se mujna mi marrë kitë pjesët e... Hajt i shala që tonë është sakica, se që tu e lonë shumë të në rosteve. Mas falë për sakica, se... Mas falë për sakica. Okej, okay, shipe, këshurën e që ako me bon tash, këshurën e. Veç kjune qëfar tek... Kjune qëfar teknik di ta u lonë të kshur. Okej, okay, kjune tash. Ta u lonë të shkën që tu përpjet. Që shto. Edhe e thënë që tonë. Por që tonë po thëmë, na vy neve sakica. E tash kur t'i njune këtu, e marë. Du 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 du. Jeu. Ajde babu, it's come on, big boy. Shif shak klasharen. Ta, ta mushe hazër qëto ta alon. Sa i keqe. Psikopat. Okej, okay, I need locker key. Ah, kjo locker key që e thoshën parës. Për qonë qaj qelt locker key. Për që tu ko ka kon. E, po ta është pëmbin. Ta është pëmbin më gjyton. Okej, okay, edhe qëto musha mja bon. Cak. Këtu ta është e dera në vynë një gate key. Po, gate key edhe kodi. Po kodin ja i pëshën parës mërë zbojnë ke mërë në. Okej, okay, sakica nuk na vynë mos besaj. Na vynë shawel. Oh, shawel, shawel, ajo. Okej, okay, ta shkojnë atë të me thonë ta i vorë e aty edhe mush na me qenë na i grup. Shola për na e bile na i qelës të mirë ose na i sen për helikopter ose na i benzin për... Se ofër jemi për me i ka dhe me helikopter. Okej, okay. Okej, okay, hajti shola dishka të mirë o vlo, vish dishka të mirë. Helikopter ki, qelsi helikopterit edhe heliguajt e kam qëtu, okej okay. Shkojna pra shpet, ta qojna sa su kanë qu pi gjungmi taj që e gun vro se shket këtu pi vrojsh për badiova, po apet këta po zgjohen. Okej okay. Qele derin, le qelsin qëtu, ma shpet shka se po zgjohet taj qen. Okej, okay, edhe mu zgju pi gjungmi tune e kam. E kam, e kam, pedini ju kan. Hajde ku je, hajde ku je ta kosha. Klashari keq! Që tu e loma petu në për shdo rrasë, kom e ta i kryt. Okej, okay, shkita marrë heli guajt shipe. Këto për helikopter. Dhe me thonë për helikopter në vynë edhe dy sene. Po që ata dy sene s'ki shansë me të bo dhome i diamantit se s'ki me mujtë ku gjo me po. Okej, okay. Heli guajt, mujna me lonë qëtu. Dalëm jashtë, mës poshtë, po venë se poshtë nërë qëtu dishka. Që a thash se kun po dishka. Helikopter ki. Jo mar. Që tu nalë që e pos të nga gjujt. Okej okay. Këtu s'kemi kur gjon.
Këtu spotëm. Kur qo? Okej, okay, a kemi naj vend mërë me kontrolu mo? Okej, okay, të që këtë do lopi. Locker key. Oh, okej, okay. Locker key, locker key, locker key. Hajt isha Allah dishka bre zët. Locker key. Gate key, gate key. Gate key shqipe on shqilëci që shkën qëtu. Amo, on shqilëci për me dal. I have to open all locks. Okej, okay, të me lanë qëtu pro. Qëllë se na vynë. Kështu që ajta zgjohet vesh pëj... Okej, okay. Screwdriver. Mosu ka qumër pëj gjumit kymër se po t'ja kojnë në unë. Qka be që kje pu... Sa i lodhët e... Far klo shard... Qysh po më njek... Okej... Kur Jones nga ka dhon? Nich, kur Jones nga ka dhon? Kur Jones nga ka dhon? Okej, okay, këtu më s'ka dishka? Jo... Ajde shala që tu dishka... Okej... Okay. Bookshelf key... Okej, okay, qëllësi i librave që du t'me hop librën, okej, okay. Librat janë ka ja una i keno sen i përpak e edhe një shonë s'ma ka dhonë zoti përpak ketë, okej, okay, qëtu është secret book, okej, okay, libri special duhet me shku të vorre qështë e di une që qëto duhet me shku edhe me vun qëto. Nuk e di qka është, për qka bënë, për nështë është në e liber për këtë challenge. Ka posë marak që jenë tja një gjvorren. Se qëtu kome njaj, jo une. Kome po. Okej, okay, kjo, s'ko ka kur qon. Oh, dhe qka më vynë, më tash më vynë edhe kodi. Për taj e dira dhe ikum. Kodi, për ku me gjithë kodi më vlo. Ha, helikopter handle. Kjo e voloni i helikopterit. O më ka po, o për mas e kom. Se u dhez muzika. Pra talon që ton që tu. Kuku bre, nona be saj keqe be qfar polic, be familjan. Okej, okay, shqipe tash neve na vyn ose një konte benzinit ose kodi edhe ikon piktuit. Dhe me thonë konta e benzinit ose kodi. Njone edhe ikon. Po që ata s'kina shonë, s'ta shmi gjith. Okej, okay, kodi benzini. Ajt zët qit ma ose kodi ose benzinin. Vetëm t'ja kalzaj një mesele që ti, qenit, njerë mësaj na shkemi i lypim na. Hajde, hajde, ec, kloshar! Hajde, ec, bodala, saj keqje e na! Se po më këshirë edhe aja këj shikja, po dhët me kanë e të bërti... O, sem të bërtis me kërkan, po... Po qështu i kam gjistet. Hajde, ec, ku i, kloshar! Ec, mërmo! Qyre be, ku ta presi është vjen, a ku ta sisht vjen pi për mas, pederi. Ku shkoj be... Flashari keq. Crowbar, për qa më vynë be që ke crowbar se më të dit iq. Edhe një plume kam. Pa. Okej, okay, që tu na vynë edhe kodi. Edhe me ikë, po ku me marrë më vlo mërë kodin mërë, ej. Po shë alloj, na ka mërë dishka që tu mërë. Një këtë mërë dikush që anë që kebë me të përta. Ah, kur gjonsë, o, oh, e u pëm lojnë që. Hajde që tu ishola naj këtë. Hajde që tu ishola naj këtë. Hajde o zët dishka bile. Jo. Kur gjo,
Ed në unën ta kojsa kur gjon. Po far bajot e no. Çka më bën marr unë tash? Çka më bën atë kjo welder, sem të dit, po ç'a vën çike welder? Edhe një asi e kam. Okej, okay. A din qka po menej në Shqipe më smunet më bon? Po tham, me shku me marr pishtolin që e kam nënt, edhe... edhe me myt që ton, që ta marr pishtolin nalt. Atje, që e kam lon në dhom, bile e kam edhe një plumë, bile të argjeste që kjo. Një të bonët, qka të bonët. Ku kete ma në gjitë për një copë lesh. Ba beseni edhe një plumë e kam, vetëm një plumë. Kështu që me qëtë plumin du të me shko me myqat a krepin po është. Besaj që nashta bonë dishka, se s'kam zgjë dhe tjetër. U bonë që ke video shumë e ga, shumë kum filmu, po qa me bonë. Kështu që shqipe shkojnë ana, poshtë, dal nga dal të akrep. Edhe beset që mujna mi bon dishka akrepit, ishalla e mytim. Yes, e ku myt! Qonë kësen? Petrol. Oh! Neve na vynë do këtë vetëm benzini me ik me helikopter. Okej, okay. A komër bile mu fshet që du dikun se pun vjena. Okej, okay, akrepin e myta. Po tash jëm të tut mërë vlo se ku talëshej pushkën vjena i qeni mërë nënë. Okej, okay, ta morëm këto, petrolin, petrol pithen këta këta. Merë petrolin. Edhe ma shpet hikum se po na zen në midis rrugës a i qeni. Hajde be vlo i këtë lutëm, let ta fitet që t'loj për subscriberësat e mi. Se janë të mpërqë shumë, e di që janë të thonë hajde për isho like kryt mëse u bom bajat të këshyr. Amo me bom me myt në fund, tash me bom me myt në fund, adish vetë vrasë e baj. Hajde isho la t'ja bëj një taktik t'a ullontit. Hajde më shdryp të posh më kuj e. Okej, shipe shkojna atë helikopteri. Shkojna. Ajt ishalla më rezat slyp më najsen. Ishalla më rezat slyp më najsen. Ishalla thot fertig mujsh me. Okej, okay, shile këto. Po, du të me dal jash për me mush. Më do këtë marrë në. Ajt për më ma shpet se po vjen naj. Okej, okay, shu që a mujna migroj tash. I can use it yet. Për shka, marë. Okej, okay, nejse. Ta morim na kodin. Okej, okay, shipe. Ta morim kodin. 1993. Shkojna poshë edhe njerë të kodin edhe ta provojnë apo bën. Kështu që ta një nashta mujna me ik besaj. Okej, okay, vesh. Ajt që kuj një të hik ma shpet që kuj polici. Ajt shka për pjetë se akum qitë di shka atë e nalt. Hec! Bajon! Se ebe s'po shkën, be qështu që mu ka bu. Qeku kuka, a, policin e, nënës. Okej, okay. Shipe. Kodike, 1, 9, 1, 3. A, be, saj keqe, be, ku. Zot. Ok, shipe, 1, 9, 1, 3 kena shtyp, tash vesh du t'me apo ok. Që shpesha une, vesh. Saj! O, oh, be, që ish shumë zërë për me shtyp ok, shipe. Po du t'me apo në mes, aty ku on shpak si fuk, si... Okej, okay, ku në dhejqi be, dhejqin do të me prejkë, që?
Që, u qel dira, merë qilësin. Game complete! Ku mik piderës, ku mik ku mshku të liria jeme. E ku marë lirin, lirim, freedom. Njerës fitova ma në fund. Ku ku qa ku me, kini to e po sa ku më filmu e. Ka vlet, që shekini po shqipe ju lutem. Mësarane me po qëtë video like se ju mundu e shumë. Që shekini po dhe ju. Nuk është diçka se ku më vujt me që t'loj e kini po. Ska po së shonë se me dit. Goti 10 herë ku mup shqipe. Të më thonë që e ku më prej video. Në 10 herë e ku më provu. Me këshur tani para se me filmu që shkryot kjo loj. U ko për një me një loj shumë e frikshme shumë që edhe plus u konë normal. Pare mene ta kisha po ekstrem ose hard. Kështu që shqipe mesh përdu me thonë falem dit. Më sarrani me bo like se që kjo video dhe me thonë shumë për mu se jëmë friksu shumë. Sarrani shqipe me bo like që video. Më sarrani me komentu diçka. Edhe më sarrani me bo qonë shma moda subscribe. Më vetë derën video në radhës përdu me thonë. Në pofshim sa më bukru pofshim gjithmon me gzime. Shola kine me pos gjithmon fat zotë jarët juve familin. Gjithashtu edhe juve. Shola kine me pos gjithmon dritë edhe djel. Më vesh përdu mjë lonë me që kaqë. Dhe video në rodhës shimi së shpejti që vjenë të është aqeto ditët me njerë. Oh, qëfar luj. Piru popshim.